Kryetari i Prizrenit Ramadan Muja ka planifikuar të mbaj debate me qytetarët për bugjetin komunal të vitit 2016. Debatin e par ai do të mbaj në Gjonaj të Hasit për të vazhduan më pastaj në fshatra dhe lagje tjera të Prizrenit. Komuna e Prizrenit organizon debate publike me qytetarë për planifikimin e kornizës bugjetore për vitin 2016 dhe për 2 vitet e ardhshme 2017-2018. Orari i debateve publike do të jetë si në vim, me datën 25 gusht, në orën 18 do të mbahet debat publik me banorët e fshatrave të Hasit në shtëpinë e kulturës Reshat Qoçaj në Gjonaj. Ndërsa me datën 25, në orën 19:30 minuta do të organizohet debati publik me banorët e fshatrave të Përdrinis. Tubimi mbahet në shkollën e fshatit Piran. Kurse me datën 26, në orën 18, do të organizohet debati publik me banorët e fshatrave të Grykës së Lumbardit në shtëpinë e kulturës në fshatin në Reçan. Ndërsa me datën 26, në orën 20, do të organizohet debati publik me banorët e fshatrave të bashkësis lokale në fshatin Korish. Tubimi do të mbahet në shkollën e fshatit. Ndërsa me datën 27 gusht, në ora 18, do të organizohet debati publik me banorët e fshatit Zhor dhe fshatrave për rreth. Debati mbahet në shkollën e fshatit Zhor. Po ashtu me datën 27 gusht, në orën 19:30 minuta, do të organizohet debati publik me banorët e fshatrave të Vrinit. Debati do të mbahet në shkollën e fshatit Hoqë të qytetit. Kurse me datën 28, në orën 10:30 minuta do të organizohet debati për mbylles me qytetar në sallën e kuvendit të komunës. Për mes këti njoftimi publik, ftojmë të gjithë qytetarët e komunës së Prizrenit dhe OJQ-t që veprojnë në territorin e komunës së Prizrenit që të japin kontributin e tyre rreth planifikimit të buxhetit komunal për vitin 2016, si dhe të kornizës 2017-2018.